Pe mëngjesit jenë laborator ti, a je manjaka qa je? Ti utem që të co, shpirtim tali. A penin që pëtë thiri atje? Ja, katastrof, më shëlegoj, një qëshqit asë zonit të me tani. Ti definitivisht nuk je mbeti. Ti asë nuk je për gru, asë nuk je për familje, unë nuk e di pse e martu me mu idiot, pse e martu me manë qopë të në titën vetë, për i më dojnë me dojnë me atë pikres. Hajde se ke marrë me pjuin këtu, hajde. Atë mojta djoth. Ma ndjoth. Edhe pak, dorën ma ndjoth, hajde. Më s'ma hajgore, që nuk lui. E hek më lojë. A dhim të, po. Hajde se në të mojta shumë në bëtë. Kua u i sa hef? Qura, dreshtë, u në djoth. Hajde drejt. Ai, mă, da, o bună, el mai zice. Haide, apet. Cui e? Haide, ca doare. El a fost. Mă mai. Diot. Ce le goen? O, zilia. Dreșit, ha, mă, cu ce tași cât cum, mă, la pasă sloin, șiptor, asni, ni, lioi, mă, gnoș, pe doamne. Zilia, ciu, n-aș da străiazia, să că n-a pagut rimen. Nu ca te dreșe tăun kingoi. Am ca de mec ce șie? Mai e mir să. Ai e mir? Mir. Mir men să sap ca de mir. Mir să. A gătle? Haide. Să i tutur bua. Ce bom re bur? Ce frid. Tha, e ce ca sunt tas? Coș bana? Mi la to în dor. Coș. Udi și zilnec în udi aș. Talia. Ce e? Prezat zot Italia. Nu gdiș dai ce ca ndodhi, nu gdi po. Tha, bacov. Tha ti që ke ngellë tu si mumje në laborator. Që shfarë së më thasë. Talia që shdo? Talia, mërzajnë. Mo be por zotin. Po për besa. Akademik, mësja ke arru për shu ujë me cestë. Shkëllë! Nuk e arru, unë ishë në laborator si ishë do më njësë në ora që ashtu së gjoma. Shko më laboratorin. Si gjithë mo, tu i një muë të... Këllë sajtë tjeti se shfarë punë në presin e ardhë një kaluarja ullëtimet e gjitha to, andej. Qërëvallaj, quda për mjë? Mendor gjitha jo përtim, mi u dhe këto në gjokës dhe më dhe jashtë. Ja, nuk o kje njërsh me kështu, ja. A kësa e që ka të bëj aty i pak mërëna qëtësorë? Po, mërë që është jo po. Mëse a kje në kushin e pa pastruhe. Jo, që të bëj sa me që të dojë, kryt të dojë. Dres që të hojë. A tali jam mërëna? Po, mërëna. Hajde, shkoj. E tali, a e një mirë që shenea, këllodhe? Mirë. A mojtë? Mirë. Që?
Ja, ja, nuk pa kem kohë, faleminderit zot, thash bëj çfarë. Ne nuk kemi kohë. Jo, vallai, jo, shnosh, inshallah për të mirë, po çao po puna me akademikun, çka ke lënduar këtu? A simptome? At ka bëu kush nervoz? Çegojn. Trak zonë më tani. Nervozam ka bëu, të kallzoj më vonë. A kallzoj ty akademikun? Jo, kë më përmendë të çka po çysh me? Po mamë tani tregova ti. Po çoj ke ja. Mamë, tani. Ti më marr veshun e ti. O ta dihesh. Po sa hit lutna më superzin çështjet marrëdhëniet tona bashkëshortore. Unë kam fort respekt madh për ty, se je edhe piktore, je edhe çike nivele të shko e shkolluar. Vesh, çrregoj. Vesh, nuk shan po shef që shtu me njën, për këshin lak se vëllohi marrë ndicionit me qitë burin jashtë, e kjo është akademik, e është shkencar, edhe t'ka marrë që shtu qysh jem as mirin bëtet, t'ni mënet jep me hongre, me pje, me t'la, me shpërlaje. Po, po, mirë, mirë, krejt në regull është sahit, po bash që to krejt që pëthu t'ka marrë, t'ka boje, pëta bën kështu e pëta bën ashtu, nuk këtë i bukur gjëjqë, për që ato a dal jashtë, se si pa cof të nditë në laboratorë të nejë, sahit. Mare dhe njerë me shpiz vet. Në një të katë e sahat, më shpiz vet, në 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 shpiz vet, Budalica dreshit. Kujnaj the budalic. Ty pa tam se budalicës pa menu me fërë. Mu the budalic. Pa. U e tërë në këp. Kuku. Hej, hej, hej. Si të ju, dimësit. Trava, kizë vërë. Kuku. Kuku. Që sytë, u avë qëraj pasha zëtë. O shpesh shrejesht. U asë pasha pasha zëtë. Kuj, sa i dujt. Akademik. I kom mjët me sprej. A të taj. A pla që shakë më thonë sa hitit këtë. Ta nguja! E, zemre ema, qëfar fem ne e bu? Ti definitivisht i bu tamana si krenare, fantazi diqka, bravo! Ati shpëlinga, ma mi e më kohor pip që të mrena, më ka thome e a thonë nërsy, kej ca idrë, edhe i thash tër në kop! Ku gjoso, kje qa i ki bo qa kena mi bo që tash? Ah, dres që sytja hongre, a besam kademik? O mërbo, o mërshaj. Pas në demonstratat shkive që kom hongre që është do sprejen, Ani që ta është i vitalis. O, ku mërsajt me të bërdet atëri, po ishim syt me kepa, duan antimon kepa. O, Allah, Ibrahim Kadimik, e ka hungrë dreja që edhe ju më duken makinit anu që t'gru e krejt. O, mërsajt pëse ajo e imja të duket mirë, ha? Po, dhe kje e imja me qysh mërë me shu kryja, shtu unë e mërë. E sajt, o, ti, o, ha. E ti sajt shumë për sajt për re, shumë për i sjell. O, jam i sjell, po, me shti ka 2-3 herë banja ato, 2-3 herë didje me evdaja, kres. Se nuk nginë në ta. Që, Zilja. O, vëllohi, aja shtriga se pa e shkëkluhe dhe aja kërë këtë. E, mos, sajet, mos t'luhë, mos. Mos, sajet, posh zote, veç mos. Mos, sajet, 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 sajet. Mo, pëllë se i tronove me sova. Specialit dhejën. Ka dalës, qëta shëqeli. Sajet, kluhëte. Policia. Ha? Policia, vëllohi. O, sa që ka me bomë? I ka tira, e shtrika i ka tira. E tash? Policio! Po, që tash e dhe qesë? O, le braj, o, që tash... O, jesë të qkas... Policio! Po, isha policio. Ash, ko me mjetë bre, ko me bo... Urta, ko me bo, për dresh, që sytë ja, hongë. Dhuna, në një gëra. I ka tira, policio, i be, gjimom tutë. Hajde se e bojmë një farfuare. Po, që farfuare, o, sajtë? Hajde të masë meja. Që shurë, o, sajtë? Mirë dita. Mirë mëgjesi. Mirë mëgjesi, a një mirë, a u lëdhë. A mu i dullë. E kemi në thjede që ka dhunë familje, jene të lajmu që jemi ju përbëri dhunë familje. Mëse keni gabu katin. Katin? Jo, adhe pëse për që ditë e mitë, ku shkën këto dhunë familje? Jo, jo, s'ka shkën. O, dhe këm pira, kemë Allah e dhe pasën në karë, pika të unë e kemë të qiruë. Hani, a e shtajnë, a dhe im shavjaninas? I kam kaluar në qelo. Këtë e kemi rati, kalëzë e për shka e mi ardhë. Gratë ju janë në kam fëtu që... Në fakt janë në kusë në kam fëtu, po nese. Që në fakt ju po ushtroni dhonë da i të në. Gratë, no, që me ditë në kanë gjesh, tu hasbija ka martu t'jallin, e nuk me di, mas i keni pështjel gratë. Që në jo? Jo, në ka t'i djetë. Po. Në shmarvesh. Na jemi vendin e duon, adresa është e sakt. Edhe me shkum përlici, se duoni me jam një rapart edhe po aki ja, hani ka 2 mui borë. Bravo, kolek. Që është bra bura më kademik? Që është kejton hutin atje? A unë shrejt, pas ka iku. Qëre hutin atje? Hej, kolek! Bravo, që në lajje, kërë! Përlici! Ja, përlici!
O, trau pe tine, pe mdojit. A, po që i kësa e t'pinë, se që shdo, as për shkive që mirë. O, o, sa e t'pinë! Mladi! Mu të flipa, mladi ku jena! Helo, nuk! Që i këtë, mladi? Që t'u jam? Që t'u jam? Përmë duke të hangrën fërë, në? Jo, ka dole mos o kolletë se me bomë në nëzonda. Në shporë dhe ndaja. Në futën të lashë, këtë mërë sajtë. Jo, për mos ato dhe burë bërë i fërë. Policia, sajtë policia. As për shkive, si unë i kështë. Shtetunin sajtë në legalitetë. Që me duri? U esë mujme nga këta se bëllë këllat jenë.